Askujt prapa dyreve të pushtetit gjyqësor. Po ama ne kemi ndorë dy gjëra shumë të rëndësishme për fatin e drejtësisë në Shqipërinë 2030 dhe pastaj më tutje e para të udhëheqim me forcën e shëmbullit duke qenë sa më të drejtë ne në vendimet dhe në qëndrimet tona. Dhe e dyta, të jemi mburoj e pathyeshme e pavarësisë së institucioneve drejtësisë, duke filluar nga SPAK-u, natyrisht, të cilin do të vazhdojmë ta mbështesim pa asnjë ekivok. Sepse përtej të gjitha gjërave që mund mos shkojnë, apo që realisht nuk shkojnë, mësimi nga historia jonë dhe nga të gjitha historitë e atyre që ja kanë dalë në luftrat dhe betejat për të ndërtuar shtetet të së drejtës është që nuk ka një rrugë tjetër. Pavarësia e drejtësisë dhe mbrojtja e saj me çdo kosto edhe mbi trupin tënd është e vetmja rrugë. Dhe ne do të qëndrojmë të palëkundur në të vetmen rrugë.